Kjo është gabimi që diskutuat herë. Që ta kam thënë. Ti ndoshta se mban mëse. Unë jam sistematik jo gjithëm, të lutem. Socialist ndoshta. Jo socialist gjithmonë. Por unë në 96-ën, në 96-ën nuk thosha dot është opozita e dobët. Thosha i shaloj Saliu ndru dhe ju mori zgjedhjet. Pra, kur vjedhja predominon mbi forcën e një opozite, unë denoncoj vjedhjen, jo moralin e opozitës. Në 2001, kishit kryeministër Ilir Metën, ju atëherë ishe bërti socialist, nduket, i vodhët ju votat, nuk qe PD-ja e dobët. Pra, kur ka vjedhje, duhet denoncuar vjedhja. Pastaj, flasim për gjën e dytë. Unë duhet bëjtë debat në vjedhje. Në Shqipëri, gjithmonë historikisht, ka fituar pala e cila ka pasur mbështetjen. Dhe këtë e vërteton çdo lloj raporti i cila ka një fjalë magjike aty, që vërtet se shkelje ka kudo në çdo transaksion, sidomos në morinë e transaksioneve njerëzore në zgjedhje ka dhe shkelje. Por gjithmonë thotë nuk ka prova për asgjë që të jetë cenuar një mandat në favor të njerëz pal dhe për t'ia hequr palës tjetër. Dhe kjo është magjike, tërësia e shkeljeve ndikon në rezultat. Dhe asnjëherë, shikoj gjithë sondazhet edhe 2021-in. Si mund të fitohet Partia Demokratike? Me atë rreshtim, me atë mënyrë se si hyrën të ndarë me njëri tjetri. Si mund të fitohet më? Ti ke sistem që favorizon koalicionin të hyrën të ndarë. E kupton apo? Po jo më zotëri, jo mos të jemi asaj debati. Sa ajo kaloi dhe se më unë ndava. Ajo kaloi dhe Komisioni i Venecias dhe u gjet në përputhje. Të lutem, ajo. Ky është regjimi që lejon. Vajti skane. Po ti je sa që unë quaj vjedhje. Jo, të lutem. Ai o yllo tash ti hyj, ti e di shumë mirë. Po ku ka sistem trenzi ajoni, mos kisha si sistem. Ai që shpikë shqiptare.